ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشوف ليزر sot do të flasim për rastin kur pëlqehet që njeriu të largohet nga njerëzit, të tërhiqet në vetmi dhe të merret me ibadet ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe në të njëjtën kohë të ruaj veten e tij nga trazirat, nga haramet dhe nga të këqijat. Imam al-Nawawi, Allahu mëshiroft, thot: babu istihbabi i'tizali an-nasi 'inda fasadi an-nasi waz-zaman aw al-khawfi min al-fitnati fi ad-din aw wuqu'in fi al-haram wash-shubuhat. Thot Imam al-Nawawi, Allahu mëshiroft, pëlqehet që njeriu të largohet nga njerëzit dhe të tërhiqet në vetmi kur janë prishur njerëzit, kur njerëzit janë të këqij, të prishur, ose kur ka frikë se mos e prek ndonjë devijim fetar ose ndonjë trazir, ose kur ka frikë se bie në gjuna. Nëse njerëzit janë prishur dhe njeriu ka frikë se mos devion në fe ose se mos bie në gjuna, atëherë më e mira për ta është që të largohet nga njerëzit dhe të tërhiqet në vetmi. Por çfarë gjykimi ka tërheqja në vetmi? Shumica e dietarëve janë të mendimit se më e mira për njeriu është që të qëndrojë mes njerëzve, të përzihet me njerëzit, të jetojë me njerëzit, dhe kështu të falë namazin me xhamat në xhami, të marrë pjesë në faljen e xhumas, të falë bajramin me njerëzit, të marrë pjesë në përcjelljen e gjenazës, të vizitoj të smurët, të bashkëpunoj me njerëzit në khajër, të urdhëroj për të mirë, të ndaloj nga e keqja, të marrë pjesë në mezhliset e dijes. Kjo është më e mirë për njeriu. Bën përjashtim rasti kur njeriu ka frikë se mos devijon në fe, ose se mos bie në gjuna, apo se mos përfshihet në një trazir, kur muslimon ka fillu me luftu njëri tjetrin. Në këto kushte, më e mire për njëriu në është që të largohet dhe të tërhiqet në vetmi. Ka dietar, dhe këta janë pakit, që kanë thënë se tërhiqja në vetmi, largimi nga njerëzit dhe tërhiqja në vetmi, është më e mire në gjitha rastet.
Por në fakt qëndrimi i tyre është gabim, se profeti ka qëndruar me njerëzit, sallallahu alaihi wasallam. Dhe shokët e profetit kanë qëndruar me njerëzit. Dhe dietarët, një njerëzit e mirë të ummetit, brez pas brezit kanë qëndruar me njerëzit, i kanë këshilluar e kështu me radhë. Ka disa hadithe të cilat favorizojnë ose parapëlqejnë tërheqjen në vetmi, largimin nga njerëzit dhe tërheqjen në vetmi. Por ama ato kanë përmendur dhe ca kushte, ose kanë përshkruar rastin se kur pëlqejet diçka e tillë. Dhe rasti kur pëlqejet është kur njeriu ka frikë se mos devion në fe, se mos përfshihet në një trazir, apo se mos bën gjunahe, ose se mos dëmton njerëzit nëse do të qëndroj mes tyre. Në këtë raste, ose në këtë raste, pëlqejet që njeriu të tërheqet në vetmi. Atëherë tërheqja në vetmi nuk është e pëlqyeshme në të gjitha rastet. Por kur njeriu ka frikë devijimit, ka frikë se mos vjen trazir, ose ka frikë se mos vjen gjuna. Ruajtja e fesë është përparësi. Besimtari duhet që fen ta ketë përparësi. Për fen flijohen dhe sakrifikohen gjërat e tjera. Për ruajtjen e fesë, muslimont, në gjihat, sakrifikohen jetën dhe pasurinë. Për ruajtjen e fesë, njeriu ndoshta mund të braktisë vendin ku ka lindur, pasurinë, shtëpinë, e kanë fjalën për hijretin. Për ruajtjen e fesë, njeriu mund të mos bashkëtoj me njerëzit, mund të rrihiqet në vetmi. Kur ka frikë se mos i hyjë ndyshime në fesë, mos devijon vet apo devijon grua apo devijon fëmijët e tij. Atëherë le të sjellim hadithet që ka sjell autori në këtë temë, atë t'i shpjegojmë një për një inshallahu taala. Hadithi i parë. Është një hadith që ka transmetuar Amir ibn Sa'd, i cili thot: "Kana Sa'd radhiyallahu anhu fi ibilillah." Sa'd radhiyallahu anhu ishte tërheq nga njerëzit dhe po merrej me devet. Diku larg. Qale fa atahu ibnuhu Umar. Dashkon me i bo vizit biri ti Umeri. Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu kishe një djalë që kishe emrin Umar. Ky djalë shkon ke Saadi hipur në kafsh. Kur e shikon Saadi radiyallahu anhu thot a'udhu billahi min sharri hadha ar-rakib. Thot Allahu më ruaj nga sherri këti kalorësi, apo këti personi që po vjen, hipur në kafsh. Zbret kë nga kafsha, edhe i thot tjatit, i thot Sa'dit radiallahu anhu. Inneke e tejte ila ibilike vë gënemike, kale, vë nasu jetë nazaun el mulke bejnehum. Tha, si është e mundu që ti po merresh me devet dhe me baktit, ndërkohë që njerëzit po rendin pas pushtetit, po kërkojnë pushtet, ti pse je tërheq, ti je favorit për të marrë pushtetin, ti ke mundësi, ke kështu. Sa'di radhiyallahu anhu, i gjujti në gjoks, do më thënë e preku në gjoks, birë në vetë. Edhe i tha uskut, tha hesht, se kam gjuar profetin sallallahu aleyhi vësallam të thot, pra këtë hadith e ka gjuar vetë Sa'di radhiyallahu anhu nga Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam, se sahabet, jo gjitha hadithet i kanë gjuar nga profeti, ca i kanë gjuar nga profeti dhe ca i kanë gjuar nga njëri tjetri, edhe i kanë transmituar. Por murseli sahabiut, quhet i sakt, si pas termi të djetarëve të hadithit. E rëndësishme me fjalë, tha kam gjuar profetin sallallahu alaihi wasallam të thotë inna Allaha yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafi. Allahu lartësuar e do robin e devotshëm, robin e ruajtur prej Allahut, taqi i ruajtur prej Allahut i devotshëm, al-ghani robin e pasur. Bëhet fjalë për pasurinë e shpirtit, do ta sjellë edhe pak më pas inshallahu taala, për robin e ruajtur devotshëm, të pasur dhe të fshehtë që nuk njihet. Të fshehtë el-khafi, të fshehtë që nuk njihet.
Këtë hadith e ka sjell Imam Muslimi në Sahihun e tij. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu është njëri nga 10 përgëzuarit me xhenet. Ai është një ndër të parët që ka pranuar Islamin. Sa'd ka përmendur se është i pari që ka gjujt me shigjet në rrugt e Allahut subhanahu wa ta'ala. Sa'd radhiyallahu anhu është njëri nga ata dy personat që mbrojtën fort profetin në luftën e Uhudit. Besoni se i keni parasysh të dy, Talha dhe Saadi, radhiyallahu anhuma, kënaqësi Allahu të lartësuar qoftë për të dy. Saadi ibn Abi Waqqas, njëri nga 10 përgëzuarit me xhenet. Saadi radhiyallahu anhu është smur në vitin e në haxhin e lamtumirës deri në prag të vdekjes. Shkon profeti me i bo vizit dhe Saadi radhiyallahu anhu i thot o i dërguar e Allahut innehu qad balagha bi min al waja' ma tara. Tha i dërguar e Allahut i jam smur shumë edhe po e shikon se sa rënd jam smur dhe mua më trashgon vetëm një bi, dhe më thënë kam vetëm një bi që më trashgon për fëmijëve, se kishte trashgimtar tjerë po jo fëmijë. Tha, a mund t'jap me testament gjysmën e pasurisë, do më thonë t'jap sadaka me testament gjysmën e pasurisë, jo, i tha profeti. Po tha, po një tretën, i tha dy tretën e pasurisë, pastaj i tha gjysmën, pastaj i tha po një tretën, profeti i tha një treta dhe një treta është shumë. Ti o Sa'd, që ti lësh pasardhësit e tu, ti lësh trashëgimtarët e tu të pasur, është më mirë për ty se sa ti lësh të varfër. Inneke entezara warathateke agnia, khajru leke min entezarahum aleten, jetë e kefefune në nasë, është më mirë se si të sati lështë të varfër, të ushtrin duart njerëzve, të lypin njerëzit. E pastaj tha, inneke len tun fika nefakaten, të bëtëgji biha vajhë Allah, illa u gjirëte i lejha, hatta, alejha, hatta ma të gjaluhu fi imratik. Dhe i tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ti o Sa'd nuk ke për të bërë ndonjë shpenzim. Vetë se ke për të marrë shpërblim. Ai sa shpenzim për hir të Zotit. Ai sa dhe për kafshatën që e vën në gojën e gruas tënde. Nëse njeriu bën shpenzimet për familjen për hir të Zotit, merr shpërblim. Nëse njeriu shpenzon për gruan, gjë që e ka detyrë, njeriu ka detyrë ta mbajë gruan dhe të mbajë familjen, të mbajë gruan dhe fëmijët. Por nëse këtë shpenzim e bën për hir të Allahut të lartësuar, merr shpërblim tek Allahu i lartësuar. Kjo tregon se njeriu punë të dynjos, punë të zakonshme, punë të lejushme të kësaj bote, mund të shndërrojë në punë që i afrojnë tek Allahu nëse bën jetë mirë. E pastaj profeti i tha: "Wala'allaka an tukhallafa fa yantafi'a bika aqwamun wa yudarra bika akharun." I tha Muhammed alayhi salam, dhe në basë ti, o sa, do jesh jetë gjatë, ti të keme qënje se fjala në basë e përdorën në Allah dhe nga dërguar e ti, të regojnë se do realizohet ajo që përmendet. Pra profeti i tha, ti do jesh jetë gjatë. Me gjithë se kështë në prak vdekes, për profeti sa ose me mori, Allah e në të informojë dhe i tha që ti do jesh jetë gjatë, do më në shpëtosh ka së mundja, dhe ca njërës do përfitojnë prej teje, dhe disa tjerë do dëmtohen. Kanë thënë dietarët se do përfitonin prej ti muslimonët, të cilët do fitonin plaçk lufte nën komandën dhe drejtimin e Sa'd ibn Abi Waqqasit, i cili u bë komandant luftrash dhe është njëri nga komandantët që ka rrëzuar perandorinë e persëve. Muslimonët fituan plaçk lufte, fituan Troje. Njëhat njërës pranuan islamin për shkak ti, këta njërës përfituan. Nga anë atjetë dhe dëmtuan, qafirat, sepse humën Trojet, humën pasurin, pati për tyre që humën dhe jetën e tyre, u vranë si qafira, dhe pati për tyre që u zunë robër. Pra u dëmtuan qafirat me Sa'd ibn Abi Waqqasin. Kjo profetësi e profetit, kjo lajmë që dha profetit sallallahu alaihi wasallam u realizua në dy aspekte. E para dha që Sa'di do ishte jetë gjatë. Dhe dietarët kanë përmendur se Sa'di radhiyallahu anhu ka jetuar 50 vite pas haxhit lamtumirës, edhe 50 vite. E dyta,
Se profeti tha që do përfitojnë prej ti ca njerëz dhe do dëmtohen prej ti disa të tjerë. Dhe në fakt, patën dobi prej ti muslimanët, si që u përmend, dhe u dëmtuan qafirat. Saadi radiallahu anhu është guvernatori famshëm i Irakut. Në kohën e Umar ibn Khattabit radiallahu anhu, u bo guvernator në Irak, emir i Irakut. Saadi radiallahu anhu ka qenë komandant i betejës së famshme të Qadisijes, një betejë e zhvilluar me persët, në të cilën muslimanët dolën fitimtar dhe i shpartaluan qafirat. Saad ibn Abi Waqqas radiallahu anhu është njëri nga 6 personat që u zgjodh nga Umar ibn Khattab radiallahu anhu që të ishin këshilli i këshillimit, këshilli konsultativ që do zgjidhë halife. Njëri prej tyre do zgjidhë halif. Dhe këta u mlodhën dhe halif u bë Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, sikurse dihet. Nuk po e tregoj domethënë aq konsisht çështje, por Saadi radhiyallahu anhu kishte pozitë ke shokët e profetit, gëzonte respekt madh edhe ke Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu dhe Umeri e zgjodhi njërin prej gjashtës. Dhe jo vetëm kaq, por Umeri radhiyallahu anhu tha, nëse do të qelloj që të bëhet Saadi, tha, tamam tha është. Se unë tha nuk e kam ta heqë nga detyra se kisha dyshim për ta. Se Umeri radhiyallahu anhu e hoqi nga detyra e guvernatorit, por më pas caktoi njërin prej gjashtës që u përmend. Saadi radhiyallahu anhu kur shpërthyen trazirat, përthyen disa luftra mes muslimanve. Shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam fak kur shpërthyen këto luftra, ato që shpërthyen mes sahabeve, mes kampit Aliut dhe Muawijes, ose mes ushtrisë Aliut radhiyallahu anhu dhe një grupi tjetër që ishte në drejtimin e Aishës, Zubejrit dhe Talhas, këto ndodhën me ijtihad. Sahabet përpoqen që t'ia qellonin të vërtetës, por dikush prej tyre ia qelloi, dikush prej tyre gaboi. Ai që ia qelloi të vërtetës pati dy shpërblime, ndërsa ai që nuk ia qelloi të vërtetës pati një shpërblim. Gjithsesi, domethënë ne i lavdërojmë shokët e profetit dhe nuk i përmendim konfliktet që lindën, domethënë, të cilët patën shkaqe ndryshme, ndonse shokët e profetit ishin të pastër. Edhe në rastin kur ata patën që kur ndonjëri prej tyre pati qëndrim gabuar. Saadi radhiyallahu anhu utrohej, nuk u bë pjesë e konfliktit dhe e trazirës. Saadi radhiyallahu anhu ndërkohë që njerëzit merrin pushtet, Saadi radhiyallahu anhu ishte tërhequr, siç u përmend edhe pak më përpara, në veçmi dhe merrej me devet dhe me baktit në zbatim të disa porosive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe shkon biri i tij edhe i thot, se kështu ti po merresh me devetë, me baktit, e tërhequr, ndërkohë që njerëzit e nasu e të nazaun el mulke bejnehum, njerëzit po përpiqen të marrin pushtet. Saadi radhiyallahu anhu i thot, hesht, se kam dëgjuar profetin të thot, inna Allaha yuhibbu al abde taqiyya al ghaniyya al khafi. Allahu e do robin të ruajtur, të devotshëm, të pasur në shpirt dhe të fshehtë. Allahu i do besimtarët e mirë. Allahu i do muslimanët. Nga ana tjetër, Allahu i rrecuar i urren qafirat. Dashuria është një nga cilësitë e Zotit subhanahu wa ta'ala. Robria ndaj Allahut është një cilësi e lartë, cilësi e mirë. Adhurimi Allahut, të qenit adhuruesi Allahut është është cilësia më e mirë që mund të ketë njeriu. Prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala në Kur'an të dërguarit i ka përmendur me këtë cilësi. Innahu kana 'abdan shakura, me të vërtetë ai ka qenë rob falendërues sot Allahu i lartësuar për Nuhun alayhi salam, për Ibrahimin. Allahu lartuar thot, yarhamuk Allah, wadhkur ibadana Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa wa Yaqub, kujto dhe robrit tan Ibrahimin, Ishaqun dhe Yaqubin, robrit tan. Për Muhammedin alayhi salatu wasalam
domethënë gjithashtu e ka përmendur këtë cilësi, e ka përmendur kur flet për Isra'n e profetit, Isra'n dhe Mirajin, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, i lartë dhe i pastër nga tmetat i madhruar, është ai i cili ka bërë që të udhëtoj robi i tij natën nga Mesjidul Haram deri në Mesjidul Aqsa. Pra, robëria ndaj Zotit është cilësi e lartë, është cilësi e mirë, dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam është njeriu që e ka përmbushur më mirë këtë cilësi, domethënë të qenit rob ndaj Allahut, të qenit i robëruar ndaj Zotit, i adhuruar, adhuruesi Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu i lartësuar e do robin e devotshëm të ruajtur. Takuaja do të thotë ruhesh zemrimit të Allahut, ti ruhesh dënimit të Zotit, ti ruhesh Allahut. Po si mund të ruhet njeriu zemrimit dhe dënimit të Allahut? Të ruhet duke kryer detyrat dhe duke u ruajtur nga haramet. Zbato detyrat, ruhu nga haramet. Kjo është takuaja. Kështu njeriu mund të ruhet nga zemrimi i Allahut dhe dënimi i tij. Djetarët kanë thënë se takuaja vjen nga fjala wiqaja, që do të thotë mbrojtje, do të thotë vendosur ndërmjet teje dhe ndërmjet dënimit të Allahut, diçka që të mbron. Dhe kjo mburoj është bërja, kryerja e detyrave dhe largimi nga haramet. Njeriu i devotshëm i bindet Allahut dhe nuk e kundërshton atë. E përmend Allahun dhe nuk e harron atë. E falenderon Allahun dhe nuk i mohon mirësitë që ka bërë Allahu subhanahu wa ta'ala. Njeriu i devotshëm është fort i ruetur nga gjunahet. E ka pyetur Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, ç'është takwaja? Ebu Hurajra radhiyallahu anhu ka thënë, a ke ecur ndonjëherë në rrugë me ferra ose gjemba? Tha po. Dhe ç'e bën? Ruhem që mos më dëmtojnë ferrat dhe gjembat. Tha, kështu është takwaja, të ruhesh. Të më thënë, të ruash zemrimit Allahu, të ruash dënimit të ti, të ruash nga gjunahet të cilat sjellin zemrimit dhe dënimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Në ca jetën kur amshëm, Allahu i Resulë thot me bën thirrje me rujt Zotit. Ittaqullaha haqqa tuqatih, ruhuni Allahut ashtu siç duhet. Në disa jetë bën thirrje që të ruhemi nga zjarri i xhehenemit. Wattaqu an-nara allati u'iddat lil-kafirin, ruhuni zjarrit, i cili është përgatitur për kafirat. Ca vende Allahu i Resulë bën thirrje që të ruhemi ditës gjykimit, ditën kur njerëzit do të paraqiten para Allahut. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kijeni frik ditën kur do të paraqiteni para Allahut subhanahu wa ta'ala. Takwaja sjell mirësi dhe fryte të mira. Xheneti vjen nga takwaja, pra njeriu Allahu i lartësuar xhenetin ka më dhon njerëzve të devotshëm. Inna al-muttaqina fi jannatin wa nahar, me të vërtetë njerëzit e devotshëm do të jenë në xhenete dhe pra tek lumet, të cilët janë në xhenet. Gjithashtu Allahu i do njerëzit e devotshëm, bela fa inna Allah yuhibbu al-muttaqin, Allahu është me njerëzit e devotshëm. Inna Allah ma alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, Allahu është me njerëzit e devotshëm, domethënë ndihmon, o bën punën mbar, i ruan nga të këqijat. Përfundimi mirë do të jetë për njerëzit e devotshëm, wal aqibatu lil muttaqin, përfundimi mirë është për njerëzit e devotshëm. Allahu lutet njerëzve të ruajë të devotshëm, wa lëshon të mirat nga qielli dhe u nxjerr nga toka. Allahu thotë: "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqu, lafatahna alayhim barakatun min as-samai wal-ardi, walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Sikur banorët e qyteteve të besonin dhe të kishin frikë Allahun, të ruheshin, pra Allahu subhanahu wa ta'ala do t'u lëshonte mirësitë nga qielli dhe do t'u nxjerrte nga toka, por ata mohuan dhe Allahu lartësuar i dënoi për shkak të gjunaheve të tyre. Allahu lartësuar njerëzve të devotshëm u bën punët të lehta, u lehtëson punët, u lehtëson gjërat. Nëse bim në vështirësi, duhet që t'i ruhemi Zotit,
Mënyrë që Allahu subhanahu wa ta'ala na bëj rrugdalje, na i lehtësoj punët. O me jetë të qillah, je gjallahu ma khreja. Kush i friksohet Allahut, kush i ruhet Allahut, Allahu subhanahu wa ta'ala i bëna di ati rrugdalje. Allahu e do njëriu në i ruajtur. E para, cilësi e para, e dyta. El ghani, njëriu e pasur. Do më thënë të pasur në shpirt, me që njëriu i pasur në shpirt. Se pasuria reale është lumturia dhe pasuria e shpirtit. Muhammed a.s. ka thënë një hadith tjetër, lejse lëgina an këthërati l'arad, wa inne me lëgina gina nëfs, ka thënë Muhammed a.s. nuk është pasuria e vërtet plaçka e shumët, por është pasuria në shpirt, do më thënë njëriu, tjeti pasu në shpirt, tjeti lumëtu në shpirt. Kur njeriu është i pasur në shpirt, nuk lyp, nuk bën harame, nuk është rindorën të tjerve, nuk e ul veten, bën jetë kënaqshme në këtë botë, sa është i kënaqshme ai sa i ka dhënë Allahu lartësuar, ndërsa kur njeriu është i varfër në shpirt, sa do që të ketë, ai nuk kënaqet, nuk bën rahati, do bëjnë veprime të ulta, do ashtri dorën të tjerve, edhe ai që ka, për shembull, po ashtrin dorëve njerëzve për pushtet, për shembull, që t'i japin pushtetin, ose që t'i bëjnë hysmetin, e kështu me radhë. Kur njeriu është i pasur në shpirt, është mirësi e madhe, sepse nuk ndjen nevojë për njerëzit. E ndjen se ka nevojë vetëm për Allahun, dhe nuk tregon veten nevojtar për njerëzit. Kjo është pasuria në shpirt. Të ndjerë se ti ke nevojë vetëm për Allahun. S'ke nevojë për dikë tjetër veç Allahut. Pastaj Allahu i vën shërbim njerëzit dhe Allahu i rregullon punët. Sa më mirë që ta përmbush këtë gjë njeriu, do të thënë sa më shumë ti mbështetet Allahut dhe të mos ndjej nevojë për njerëzit, për krijesat, aq më mirë do t'ia plotësojë Allahu i lartësuar robit nevojat. Po. Thot El Ghani El Khafi, El Khafi të fshehtin. Ka dhënë dietarët bëhet fjalë për atë njerëz që tërhiqet nga njerëzit, bëhet për njerëz të fshehtë që nuk njihet tek njerëzit, që merret me ibadet, merret me punët e veta, dhe që kur ka frikë se mos dëmtohet në fe, se mos devijon, se mos përfshihet në ndonjë trazir, konflikt, apo se mos bën gjunahe, a se mos dëmton njerëzit, tërhiqen vetmi. Ky është njeriu, do më thënë El Khafi, njeriu i fsheh, që nuk njihet ke njerëzit. Ka dhe një transmitim tjetër, si që ka thënë imamën Nevovi në shpjegim në hadithit, një shpjegim tjetër, El Khafi, jo ha, po ha, El Khafi, që bën fjalë për atë që ruan lidhjet me njerëzit e fisit, që u bën mirë njerëzve të fisit, njerëzve të dobët, e të tjerëve të ngjashëm me ta. Por shumica e transmetuesve e kanë sjellë sipas variantit të parë, pra me kuptimin i fshehtë. Ky hadith është sjellë si argument për parapëlqimin e tërheqjes në vetmi dhe largimin nga njerëzit kundrejt përzierjes me njerëzit. Por në fakt, hadithi vlen për rastin kur njeriu ka frikë se mos përfshihet në konflikt, ose ka frikë se mos devijon në fe, ose mos bie në gjunaf. Nëse është në këtë gjendje, atëherë më e mira për njeriu është që tërhiqet, siç e përmend pak më përpara. Në të kundërt, më e mira është të jetë i përzier me njerëz, do të përmend këtë gjallë më pas. Autori ka sjellë edhe një ajet Kuranit të madhërueshëm. Fjala Allahu të lartuar, fe firru ila Allah, inni lekum minhu nadhiru mubin, ikni drejt Allahut, se unë jam paralajmrua si qartë për ju. Inni lekum nadhiru mubin. Ikni drejt Allahut, me që kuptim me ik drejt Zotit, me ik nga dënimi Allahut, drejt mëshirës e ti. Me ik nga gjërat që nuk i pëlqen Allahu,
drejt gjërave që i pëlqen Allahu, që i do Allahu. Kështu, me ik nga padituria, drejt diturisë, me marë diturisë. Me ik nga kufri, drejt imanit. Me ik nga këshirku, drejt tauhidit. Me ik nga bidati, drejt sunetit. Me ik nga sektet e devijuara, sektet, drejt rrugës e ahli sunetit. Me ik nga gjunahet, drejt ibadetit. Me ik nga shkujdesja. Shkujdesja, ku njërë është i shkujdesur nga përmendja e Zotit. Nuk e përmend Allahu, ose e përmend Allahu në fare pak. Me ik nga kjo gjendje. Dhe me ju përvesh përmendjes Allahut, subhanahu wa ta'ala, me i bo dhikrë Allahut. Këto gjëra, kush i kryen, plëtson fejnë. Dhe kush i bënë këto gjëra, se njëri u zakonisht ikën për e diçkaje që e ka frikë. Ka frikë për e diçkaje dhe ikën. Kush ikën nga gjëra që sjellin zemrimin dhe dënimin e Allahut, drejt gjërave që i pëlqen Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu ka për të siguruar që mos me pas frikë, Allahu ka me ruajtur që mos i ndodhë gjëra keqe. Allahu subhanahu wa ta'ala do të ruaj ditën e gjykimit nga zjarri i xhehenemit. Gjithë shka ka ndorë Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe armisht për nesh i largon Allahu. Edhe smundjet i largon Allahu. Për gjithat këshijat, nëse i ndodhin me caktim në Zotë. Dhe të këshijat për nesh i largon verse Allahu subhanahu wa ta'ala. Që që ne ikim nga dënimi Allahut drejt mëshirës e ti. Po duhet me bosh kaqet për të arritur mëshirën Allahut, mirësin, sigurin, qetësin dhe lumëturin që jep Allahu subhanahu wa ta'ala. Që që i latë që për shdo njëri është që me ikë drejt Allahut. Dhe i latë që për ümmetin islam është me ikë drejt Allahut. Me ikë nga kufri, me ikë nga shirku, me ikë nga bidatet, t'ikin muslimonët nga gjunahet, edhe t'ecin rrugën e drejt, t'kryen detyrat, t'jam për parësia ahiretit. Kjo është ilaçi për smundjet dhe problemet e muslimonëve sot. Andaj, dietarët e sjellin si argument të për treguar se si përmirësohet gjendja e muslimonëve. Fe firru ila Allah, ikni drejt Allahu subhanahu wa ta'ala. Autori këta jetë e ka sjell si argument për largimin. Kur njeriu ka frikë se mos përfshihet në një trazir, se mos devijon në fej, atëherë më mirë me ikë prej njerëzit, me në një vend ku bën ibadet Allahut dhe shpëton nga të këqijat. Një hadith tjetër që ka sjell autori, se e përmend një hadith, hadithi Sa'd radhiyallahu anhu, tani po sjell një hadith tjetër. Ebu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ka treguar se një burr ka shkuar ke i dërguar e Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë: "Ayu an-nasi afdalu ya Rasul Allah?" Cili prej njerëzve është më i miri o i dërguar i Allahut? Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: Mu'minun mujahidun bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Qala thumma man? Qala rajulun mu'tazilun fi shi'bi min ash-shi'abi ya'budu rabbahu aw qala yattaqi rabbahu wa yad'u an-nasa min sharrihi. Ni burri thot Muhammed sallallahu alaihi wasallam, o i dërguar i Allahut, cili prej njerëzve është më i miri? Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, një besimtar që bën xhihad vetë dhe me pasurinë e tij në rrugën e Allahut. Tha, po pas këtij, kush është? Tha, është një burr që është larguar nga njerëzit dhe është tërhequr në vetmi, shtrëhequr nga njerëzit në një gryk mali. Gryka është
një hapsirë ndërmjet dy kodrave, dy maleve, ose në një shteg malor, ku adhuron Allahun, ose si pas një transmitimi tjetër, ku i ruhet Zotit, i ruhet dënimit Allahut, kryen ibadetet, punët e mira, ruhet nga gjunahet, se e kuptum se që është takvaja, me kryen ibadetet dhe punët e mira, e me urujt nga gjunahet, dhe jetë të kirabba, hu e da unnase min sharri, dhe nuk u bon keq njerëzve. Këtë hadith e ka sjell Buhari dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Dikush e pyeti profetin i tha, o i dërguar i Allahut, cili nga njerëzit është më i miri? Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam përmendi në fillim Mujahidin. Pastaj e pyeti për tjetrin. Profeti sallallahu alejhi wasallam tha, është një njeri që është tërhequr, është larguar nga njerëzit dhe tërheqën vetmi, adhuron Allahun, por shtytësi pse u tërheqën vetmi është për të rrit fen, për të bërë ibadetin siç duhet, dhe për të mos dëmtuar njerëzit, për të mos u bërë keq njerëzve. Ky është shtytësi, për shtytësi tërheqën vetmi është fetar. Cili nga njerëzit është më i mirë? Do thotë kjo se muxhahidët janë më të mirë se dietarët, se njerëzit e çiltër. Jo, nuk është kështu. Dietarët janë më të mirë të ummetit pas, do të thënë, është grada e enbijave, grada e sahabeve, grada e dietarëve. Dietarët vinë, do të thënë, pas enbijave dhe sahabeve. Prandaj kanë thënë dietarët se profeti sallallahu alajhi wasallam ka patur për qëllimin ndër njerëzit, ose ky kur ka bërë pyetje, ka thënë cili nga njerëzit është më i miri, cili nga njerëzit është më i miri. Dhe profeti ka përmendur dy nga kategoritë më të mira të njerëzve. Dhe ose këta janë, domethënë më të mirë se sa dietarët, por që janë ndër më të mirët e njerëzve. Hadithi flet për vlerën dhe mirësinë e xhihadit në rrugën e Allahut. Profeti sallallahu alejhi wasallam ka përmendur se ndër njerëzit më të mirë, sipas kuptimit të hadithit, pra, është ai që del në xhihad vetë dhe me pasurinë e tij. Xhihadi në rrugën e Allahut subhanahu wa taala përbën një far distancimi nga njerëzit. Të tërheqet në njerëzën përgjithësi dhe shkon robin në gjihad, edhe pse ka të bëjnë me njerëz në gjihad, është bashkë me mujahidët, por është me një grumbull caktuar njerëzish. Gjihadi është edhe një farë murgjërie. Mujahidët nuk janë murgjër, por amë është një farë braktisje kënaqësive të kësaj bote. Dhe forma më e mirë dhe më e lartë e braktisjes së kënaqësive për ummetin islam është gjihadi në rrugë të Allahut, sikurse kanë shpjeguar dietat kaq me fjalë. Donse dhe muxhahidët shijojnë e kanë mirësi kështu me radhë, por ama në një farë mënyrë dhe ata i braktisin mjaft kënaqësi dhe të mira e rehatit kësaj bote për ngritjen e fjalës së Allahut subhanahu wa taala. Atëherë profeti ka përmendur ndër më të mirët muxhahidin rrugë të Allahut. Dhe pastaj profeti sallallahu alajhi wasallam ka përmendur atë që tërhiqet në vetmi. I lë njerëzit dhe tërhiqet në një gryk ose në një shteg malor. Po me çfarë merret atje? Kuptohet me nga hadithet e tjera që për shembull merret me bakti dhe kryen detyrat, bën ibadetin, ruhet mos më u bë sherr, mos më u bë keq njerëzve. Disa dietare kanë sjellë si argument këtë hadith se është më mirë me u tërheqë në vetmi se sa me u përzi me njerëzit në të gjitha rastet. Por ky qëndrim nuk është i saktë. E saktë është se më mirë është me u përzi me njerëzit. Përveç kur njeriu ka frikë se mos devijon në fe, se mos përfshihet në një konflikt që ka plas mes muslimanëve, se mos bie në gjuna, apo se mos dëmton njerëzit, se mos u bën keq njerëzve. Në këto raste, pëlqejë që njerëzit të rriqen vetmi. Në të kundërt, më mirë me qëndru me njerëzit dhe më u përzi me njerëzit.
Profet sallallahu aleyhi ve sellem ka përmendur domethën sot një besim, një burr që është larguar, është hedhur vetmi dhe merret me ibadet ndaj Allahut të lartësuar, i ruhet Zotit. Kështu që duhet të jetë shtytësi i tërheqjes në vetmi për që njeriu ndër më të mirët, duhet të jetë shtytësi fetar. Shtytësi më rujt nga të këqija dhe njerëzve, më rujt nga gjunahet, më rujt fejn të pastër, mos më ron konflikt, mos më dëmtuar njerëzit. Ky do të jetë shtytësi njeriu. Nëse nëse njeriu tërhiqet nga njerëzit për një shtytës tjetër, shtytës dynjoje për shembull, etj. Ai nuk e ka këtë mirësi që përmendet në këtë hadith profetit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Hurejra radhiyallahu anhu ka treguar, ky është një hadith tjetër. Se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë min khairi ma'ashin nasi lahum mu'minun mumsikun inana farasihi fi sabilillahi yatiru ala matnihi kullama sami'a hay'atan aw faz'atan yabtaghi al-mauta aw al-qatla madhanna aw rajulun fi ghunaymatin fi sha'fati min hadhihi ash-sha'fi aw batni wadi min hadhihi al-awdiyati يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين وليس من الناس إلا في خير. حديث كسير مسلم من الصحيح نتي. نتا حديث بروفيت صلى الله عليه وسلم ثوت. ndërgjendjet jetësore më të mira të njerëzve do të jenë këto dy kategori. Po asaj hadith me kuptim. Gjendjet jetësore, dy jetesat më të mira, ose ndër jetesat më të mira, janë këto dy që përmendën këta hadith. Jetesa e parë, jetesa e një mujahidi, që e ka kap për freri kalin, dhe pret bëhet thirrja për gjihad në rrugë të Zotit. Dhe me njëherë fluturon mbi shpinën e kalit, kërkon vendet ku mund bjer shahit. Dhe i dyti, dhe një tjetër, thot profetit sallallahu alajhi wasallam, është një burr, që merret me bakti në një maj mali, ose në një lugin për luginave, fal namazin, jep zekatën e pasurisë, adhuron Allahun derisa i vjen vdekja dhe nuk përzihet me njerëzit vetëse në gjëra të lejueshme të mira, në khair, gjëra të mira. Hadithin e ka sjell Muslimi në Sahihun e tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur dy ndër jetesat më të mira. Jetesën e mujahidit. Hadithi padyshim flet për vlerën e xhihadit në rrugën e Allahut, mirësinë e xhihadit në rrugën e Zotit. E dyta, hadithi flet për vlerën e qëndrimit roje në rrugë të Allahut. Se njëri që ka frerën e kalit në dorë, ose është në gjihad, ose bën roje, ose është duke përgatitur. Hadithi flet dhe për mirësinë përgatitjes për gjihad në rrugë të Allahut, të jetë muslimoni gjithnjë përgatitur. Po në kushtet kur muslimoni nuk mundet me bëhë përgatitje faktike, duhet që të ketë përgatitje shpirtërore, që kur t'i jepet mundësia me marrë pjesë në gjihad në rrugë të Allahun subhanahu wa taala, me marr pjesë në gjihad. Flasim për gjihadin kur është sipas rregullave dhe ligjeve të shariatit. Gjihadi siç e kanë bërë profetit e Allahut, siç e ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij, e siç e kanë kuptuar dietarët e Ehli Sunnetit brez pas brezi, do gjihadi me vrarë muslimanët ose lufta e pretenduar si gjihad në rrugë të Allahut subhanahu wa taala, por nuk është e tillë. Flasim për gjihadin, cilin flamurin e cilit e ngre khalifi muslimanëve, khalifi i vërtet. Edhe flamuri është i qartë, është i pastër, është i sakt, jo flamuri të dyshimt. Se nuk bën që muslimani me u vërtit dhe me shkuar rreth flamurëve të dyshimta, të cilat nuk dihet se kush i ngre.
Dhe flamuri është i sakt dhe i qartë kur e ngre khalifi muslimanëve. Në të kundërt, nëse muslimanët nuk kanë khalif, atëherë në rast se u duhet të mbrojnë fenë, të mbrojnë jetën, të mbrojnë pasurinë, do përpiqen. Në mbrojt. Këto kushte mund të ketë xhihad mbrojtje me fjalë. Por xhihad sirimi ose xhihad siç pretendohet për ngritjen e shtetit islam. Ndërkohë që muslimanët nuk kanë khalife dhe nuk kanë një flamur të qartë, nuk mund të ketë, se nuk kanë sipas rrugës profetëve të Allahut. Musa alayhissalam kur ishte në Egjipt nuk ngriti flamurin me bëj xhihad. Po i mori Ben Usra, i dhe bore hijret, kur nuk ishe mundësi me jetu më aty. Dhe Muhammed a.s. në Mekë nuk bëri luft. Dhe Medinja nuk u hap me luft, por Medinja u hap me Kur'an, me argument. Këtë fakt e ka përmendur Ibn Tejmija, Allahu më shëroft, në librin El Gjavabu Sahih. Medinja thot nuk është hapur me luft, por është përhapur me, është hap me Kur'an, me argument. Po si më kuptim fjalën e Tejmijës. Edhe Ibn al-Qayyim e ka përmendur këtë gjë në librin Zadul Ma'ad, madje ka quajtur ignorant dhe të paditur ata njerëz që mendojnë se Medina është përhapur, është të hapur me luftë. Medina është liruar me Kur'an, me argument. Kështu është ngritur shteti i parë islamik. E pastaj, në flamurin e qartë të këtij shteti, muslimanët nisën ushtrit dhe shliruan vendet e ndryshme. Hadithin fletë dhe për vlerën e rënjës shahid, mirësin e rënjës shahid në rrugë të Allahut. Hadithi nëzit muslimonin që të kërkoj gradën e shahid lëkut, përpishet me rënë shahid dhe të kërkoj këtë gradë, sepse thot, jeb të ghil mauta, au il katle ma dhanë, besimtari dhe ky besimtari tjil, i cili kërkon të bjerë në gjihad në rukë të Allahot. Profetit sallallahu alaihi wasallam përmend aty pret thirrjen për në gjihad. Në momentin kur bëhet thirrja, apo kur lëshohet kushtrimi që po vjen armiku, i hipën kalit edhe niset për gjihad në rukë të Allahot. Profetit sallallahu alaihi wasallam ka përmendur dhe jetesën e ati njeriu që merret me bakti në një maj mali, ose në një kodër, ose në një lugin, prej luginave, falë namazin, jep zekat, në adhronë Allahun, dhe i sa i vjen vdekja, dhe nuk përzihet me njerëzve se në khajër. Në këtë hadith ka përmendur për caktimin, walejse minen nas illa fi khajërin. Hadithi tregon se njeriu për të ruajtur vetën, për të fitu halal, dhe për të ruajtur nga haramin, dhe për të ruajtur vetëm mund bëhet edhe me bakti, dhe nuk ka asgjë të keqe. Madje, marrja me bakti është e bereqetshme, se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "En ittakhidhi ghanaman fa inna fiha baraka." Ka thënë, "Merru me bakti sepse baktit kanë bereqet, kanë mirësi." Pra baktit e imta, delet dhe dhit. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur atë që tërhiqet nga njerëzit, merret me bakti në një maj mali ose në një lugin, fal namazin, pra bën ibadetin për Allahun. Edhe jep zekatin, jep zekatin e pasurisë, për shembull nëse ka 40 bakti, e plotësoj vitin, jep njërin prej tyre. Jep zekatin e baktisë për shembull. Dhe adhuron Allahun derisa i vijë vdekja. E ndërkohë nuk përzihet me njerëzit vetëm se në khajër, nuk përzihet në sharr me njerëzit. Dhe ky hadith tregon se kur njeriu ka frikë se devijon fe, apo se përfshihet në konflikt, apo se bie në gjuna, më mirë është të rriqet në vetmi. E në rast se njeriu nuk ka frikë se devijon vetë, gruaja e tij ose fëmijët e tij, nuk ka frikë se bie në gjuna, atëherë, më e mira me qëndruar me njerëzit, me falë namazin e gjumos me njerëzit, me falë 5 namazet me gjemat në gjami, me prezentu ku njerëzit falin baramin, me marë pjesë në për gjenaze,
me vizituar të smurmit, me urdhru për të mirë, me ndalu nga keqja, me thirë njerëzit në fenë Allahut, me marë pjesë me xhisjet e dijes, me bashkëpunu me njerëzit në khejr, dhe mos me bashkëpunuar në sherr dhe në të këqija. Ebu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ka të reguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Yushiku an yakuna khayra mali al-muslimi ghanamun yattabi'u biha sha'af al-jibali wa mawaqi' al-qatri yafirru bi dinihi min al-fitan." Akhrajahu al-Bukhari. Ebu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ka të reguar se i dërguari i Allahut Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Po afron koha, kur pasuria më e mirë e njëriut, pasuria më e mirë për muslimonin, do t'jen baktit, me cilat gjurmon majat e maleve dhe të kodrave, dhe vendet ku kam bi barë, karon shi dhe kam bi barë. Për të ruajtur veten nga trazirat, për të ruajtur fen nga trazirat, jefir rubidini, për të ruajtur fen nga trazirat, fen e ti, run fen e ti nga trazirat. Këta hadith e ka sjell Buhariu në sahihun e ti. Profeti thot, po afron koha kur pasuria më e mirë, më e këndshme njëriu do tjetë merët me bakti, mi fjallë, pasuria më e mirë për muslimonën do tjetë merët me bakti në majët e kodrave, ose duke gjurmuar vendet ku mbin bari. Kjo që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam këtë hadith në fakt ndër shekuj u bë realitet. U bë vështirë që njeriu me fidu pasuri të këndshme dhe halal. Harami është përzier me halalin. Dhe që njeriu të ruaj veten nga harami në mjaft kohra i duhet që në u marr me bakti. Me po kjo nuk do të thotë që nuk ka mundësira tjera për të ruajtur njeriu veten nga harami. E rëndësishme njeriu me rujt veten nga harami, dhe një nga këto mënyra është me u marrë me bakti. Në kohën tonë, ka dhe mundësi tjera që njeriu të bëj punë të lishtë me halal, e të ruajt nga harami, ndonë se ato janë të vështira. Është vështirë që njeriu të gjeni punë të pastër, halal, të papërzgjerë me haram. Sidomos kur flasim dhe për ruajtjen nga gjërat e dyshimta. Por ka angazhim me bakti, pujësia, ndërtimi dhe zanate e profesione të ndryshme të pastra halal. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur si arsye për largimin dhe marrjen me bakti, ruajtjen e fesë. Njëriu largohet për të ruajtur fenë nga trazirat, nga fitnet. Hadithi tjetër është hadithi e Ebu Hurajrës radhiyallahu anhu, në cilin profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma min nabiyyin illa wara'a al-ghanam." Çdo nabi, çdo lajmtar është marr me ruajtjen e baktive. "Qalu wa anta ya Rasulullah?" "Qala wa ana kuntu ar'aha li ahli Makkah 'ala qararita." Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, çdo profet, çdo nabi është marr me ruajtjen e baktive. Tha edhe ti i dërguar Allahu, tha edhe unë jam marr me ruajtjen e baktive. Kam ruajtur baktit për banorët e Mekës kundrejt pak parave, para floriri. Qindar ka floriri, mund të themi me fjalë. Kararit është shumë si fjalës kirat, dhe kirati është një pjesë e dinarit. Është, do më thënë, një pjesë e 20 ca pjesëve të dinarit. Dhe më thëmë pak qindarka, dinari, floriri. Profetës S.A.S. është marrë atëherë me ruajtjen e baktive. Ruajtje e baktive është një punë e bereqetshme. Se profeti ka thënë, meru me bakti, sepse në to ka bereqet.
Ruajtja e baktive është një punë halal, punë e pastër. Nëse njeriu nuk ka mundësi tjetër me fitu pasuri halal, le të merret me bakti. Se kjo është punë e ndershme dhe halal. Elhamdulillah. Muslimani për të ruajtur veten nga harami duhet bëj edhe punë që janë të thjeshta. Si që është kjo punë, nuk marrë me bakti. Fitimi që njeri ju e nxjerë me dorën e vetë, është më i mirë, se sa t'i jepet diçka për tjerve. Është më i këndshëm, më i pasë dhe më i mirë fitimi që njeri ju e nxjerë me dorën e vetë, që e fiton vetë. Ushqimi që njeriu e fiton vetë, është më i mirë se sa i që i japin të tjerët. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është marrë me ruajtjen e baktive. Profetët janë marrë me ruajtjen e baktive. Nga hadithi mund dalë dhe ajo, për cilin autore ka sjellë hadithin në këtë temë, që kur njeriu ka frikë se mos dëmtohet në fe, se mos prekin trazirat, se mos bien harame, atëherë më mirë me u largu nga njerëzit, me u tërheqë në vetmi, dhe me u marë qoftë dhe me ruajtjen e baktive. Pas kësaj teme, autori ka sjell një temë tjetër. Thot, mirësia e përzirjes me njerëzit, prezantimit në mozër gjumos, marrë pjesë në përgjenaze, solidarizimi me nevojtarët, të ndihmosh nevojtarët, të orientosh pa didurit, e të tjera të kryesh dhe pun të tjera në dobit njërzve. Por kjo vlen për ata njërët cilët kanë mundësi të urdhërën për të mirë ndalën nga e keqa, të ruajnë vetën nga harami dhe të durojnë ndaj lëndimit dhe mundimit të njërzve. Pas temës parë, kur autori ka folur për mirësin e të rejqes në vetëmi, kur njëriu ka frikë se mos devion në fe, se mos bjen gjunahe, apo kur njërzit janë të prishur dhe se rundë do të vetën, ka përvendur temën tjetër, është më e mire me u përzi me njërzit nëse ruan vetën, nëse nuk bjen gjunahe, nëse duron dhe njërzve. Dhe ka sjellë si argument ajetin e Kuranit wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Bashkëpunoni me njëri tjetrin për punë të mira dhe devocion, dhe mos bashkëpunoni me njëri tjetrin për gjunahe dhe armiqësi. Por ka dhe një hadith që dëshmon për këtë që thot autori, është një hadith që e sjell Imam Ahmedi në Musnedin e tij, se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: والمؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Besimtari që përzihet me njerëzit dhe duron ndaj lëndimit, mundimit të tyre, është më i mirë se sa besimtari që nuk përzihet me njerëzit dhe nuk duron ndaj lëndimit dhe mundimit të tyre. Kështu nëse njeriu përzihet me njerëzit dhe duron e ruan veten, është më e mirë. Po, se më tani pa mbyllim. Është më e mirë se sa njëri që nuk përzihet me njerëzit dhe nuk bën durim. Nuk e frenon dot veten nga harami ose nuk frenon veten dhe u bën keq njerëzve ose nuk duron nëse njerëzit do ta lëndonin dhe do ta mundonin. Po këtu në vendin tonë çfarë është më e mirë? Qofë se njëri ju arru në vetën, është më e mira, ti është pra në gjamis, të farësh në mozën me gjemat në gjamit, të farësh gjumon, të urdhërsh për të mirën, dhe është nga e keqja, të marrësh pjesë me zhizit e dijes, të mësërsh fëmijëve fen. Më e mirë se sa me shku njëri ju, përshemë, më kuptonë, në i fshat largët, ku në basë harame ka më pak, por e më, mitër tjesë ka ku më mësu fen, gjami nuk ka afër muslimani, dije nuk ka ku me marë, fëmijët nuk ka ku me mësu,
Njeriu duhet me pa e kuptuar çështjen. Aty ku është më e mirë për fenë njeriu, për fenë njeriu duhet të qëndrojë aty ku është më e mirë për fenë e tij. Dhe tik prej aty vendi ku është më keq për fenë e tij ose për fenë e gruas dhe fëmijëve të tij, dhe të familjes tij në përgjithësi. Elusallahu subhanahu wa taala, që ti bëhet të dobishme këto që dëgjuan. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu shpëlbon të mirë.